Problemi i vend parkimeve është një nga sfidat përsa i përket infrastrukturës rrugore në Durrës, veçanërisht në stinën e Verës. Më 25 qershor në qytetin bregdetar mblidhet Këshilli Bashkiak, ku mësohet se do të ketë propozim për rrugët dhe sheshet ku parkimi do të kalojë me pagesë. Mbledhja e rallës e Këshillit Bashkiak në Durrës do të ketë diskutime dhe miratime për 15 pika të përfshira në rendin e ditës, i cili është bërë tashmë publik. Duket se do të jetë pika me numër 12 e kësaj mbledhje që do të ketë më shumë interes për diskutime dhe do të ngjallë debat. Pika e 12 e rendit të ditës lidhet me përcaktimin e zonave të administrimit të parkimit dhe tarifave të shërbimit të parkimit me pagesë në rrugë dhe sheshe në territorin e Bashkisë Durrës.